Mirë, do të ndalemi tani për të parë më gjërësisht të gjitha zhvillimet e ditës së sotme hap pas hapi. Fillimisht do të ndalemi tek seanca e zhvilluar pikërisht ditën e sotme në GKKO, ku do të na njohë me detajet më të fundit edhe kolegja Keti Banushi, me cilën do të kemi edhe një komunikim të drejtë për drejtë me të. Keti, të përshëndes, atëherë si ka shkuar seanca e mbajtur sot në GKKO, cilat kanë qenë ndoshta edhe ato pikat më të nxehta dhe kyçe që ja vlen edhe të rithekësohen? Përshëndetje Alda, është një seancë e cila nuk ka mbaruar, pra ka nisur në orën 14:30 kur ishte parashikuar për të zhvilluar. Kanë qenë të pranishëm dy avokatët me prokurë të posaçme të zotit Berisha, pra dy avokatët të Genz Gjokutaj dhe avokati tjetër Sokol Mëngjezi, të cilët me njëherë në nisje të seancës kanë kërkuar, kanë paraqitur kërkesat e tyre në lidhje me këtë seancë. Dhe kërkesa e parë e tyre ka qenë që seanca të ndërpritet dhe të dërgohet për gjykata të dërgoj për interpretim gjykatës kushtetuese në lidhje me masën e sigurisë që ishte marrë më herët nga ana e gjyqtares Irena Gjoka. Pra nëse jemi në shkelje të kushtetutës, kjo kërkesë është rrëzuar nga ana e gjykatës, ndërkohë me një vendim të ndërmjetëm që ka marrë gjyqtarja, ndërkohë që sa i takon dy kërkesave të tjera, njëra për të cilave ishte kërkesa që ata kanë kërkuar një seancë më parë për jashtimin e gjyqtares, kërkesë të cilën nuk e kishin depozituar me shkrim në gjykatë, por kërkuan audion e saj, pra kërkesë që e kanë bërë verbalisht, dhe kërkesa tjetër për kopjet e akteve, sipas gjykatës gjithmonë ja kanë dhënë avokatëve. Po pavarësisht kësaj, avokatët kanë refuzuar të qëndrojnë në seancë, pra pas vendimit të ndërmjetëm, duke e braktisur seancën në mënyrë demonstrative dhe duke u larguar. Në këto kushte, në kohën që gjykata e ka fatin e fundit, pra është në limitin e kohës për të bërë verifikimin e kushteve të masës dhe sigurisë për zotin Berisha, kohë e cila është me një afat 5 ditorë, ka vendosur avokatin kryesisht Artan Simoni. Bëhet fjalë për avokatin e parë të listëve të avokatëve kryesisht, të cilët janë në pranë gjykatës dhe janë të paguar nga shteti, të cilët janë të pranishëm në momente kur mbrojësit nuk kanë, ku të pandehurit ose personat të tjerë nuk kanë mbrojtës. Artan Simoni erdhi në gjykatë, u paraqit në seancë, por kërkoi 2 orë kohë në mënyrë që të studiojë materialet për të qenë i pranishëm ose për të bërë dhe ai prapësimet e tij në lidhje me masat e sigurisë, me masën e sigurisë të dhënë më herët për zotin Berisha. Pra praktikisht në këtë moment seanca ka rinisur, sërish pasi zoti Simoni ka kërkuar 2 orë kohë për të njohur me çështjen. Jo, nuk ka nisur, është në momentin që zoti Simoni po studion dosjet, pra 2 orë kohë ndoshta nga ora diku nga ora 18:00 ose nga ora 19:00 mund të mblidhet sërish gjykata për të marrë prapësimet në lidhje me kërkesën që ka bërë ose pretendime që do të japi zoti Simoni, i cili është një avokat i cili po studion dosjen dhe mund të bëj sa mund të lexojë nga materiali për të bërë, për të paraqitur pretendimet e tij në lidhje me kërkesën. Pra është një seancë që bëhet me avokat kryesisht, pavarësisht pasi dy avokatët e zgjedhur nga zoti Berisha edhe ditën e djeshme edhe ditën e sotme mund të themi që zgjodhën një strategji në mënyrë që kjo seancë të mos zhvillohej dhe masa e sigurisë në momentin që nuk do të zhvillohej seanca do të binte, por si me sa duket gjykata i ka marrë masat duke caktuar më njëherë avokatin kryesisht i cili në këtë moment është duke studiuar dosjen. Keti, ku do ta qoj të gjithë këtë proces gjyqësor kjo lëvizje, nëse mund ta themi kështu, pra tërheqja e dy avokatëve të zotit Berisha dhe vendosja e një avokati nga ana e gjykatës? Në fakt, gjykata do të jetë në rregull me procedurën, ndërkohë që edhe avokatët mbrojtës dhe zoti Berisha po luajnë me procedurën. Pra janë të dyja palët të cilët janë të kujdesshme në lidhje me procedurën në mënyrë që procesi të mos jetë
mos të ketë shkaqe për të ankimuar, pra siç bëhet fjalë dhe në lidhje me kërkesat që kërkojnë avokatët, pra kërkesat e tyre kanë objekt për të qenë më shumë për të kapur pas procedurave. Të njëjtën gjë bën ditën e djeshme ku kërkuan kohë për të njohur me aktet, ju dha gjykata kohë dhe ata u larguan para afatit që vendosi gjykata, që ishte ora 18:30, ndërkohë që u paraqiten sot vetëm në pak minuta para se të zhvillohet seanca dhe nuk u paraqiten më herët për të lexuar dosjet nëse ishin të interesuar. Megjithatë, ata pretenduan që ja kanë kërkuar gjykatës në mënyrë elektronike materialin, pra në mënyrë se pasi është dosja voluminoze dhe nuk mund të bëjë një mbrojtje efektive sipas tyre, pra është të dyja palët mund të themi janë duke luajtur me procedurat, por luan avokatën, ndërkohë që gjykata do të jetë në rregull me anën procedurale të saj, pasi nuk mund të vazhdonte, nuk mund të lejonte që kjo seancë të mos zhvillohej duke marr të shtyej pasi do të binte masa e sigurisë, pra nuk do të kishim masë sigurie më, pasi afati për masat të kësaj natyre bëhet fjalë për masat kur janë jo me arrest shtëpie dhe jo me arrest në burg. Pra me masa detyrim për të paraqitur dhe masa tjetër që është dhënë për zotin Berisha, ka një afat për të verifikuar në gjykat brenda 5 ditëve. Afati i fundit është dita e sotme dhe brenda ditës së sotme gjykata duhet të verifikojë kushtet e kësaj mase të sigurisë. Pra me përcaktimin e avokatit Simoni, gjykata është e detyruar që sot të dalë ndoshta në një përfundim, në një shqyrtim të kësaj çështje. Pa dyshim, gjykata duhet të shprehet me vendim ditën e sotme që është afati përfundimtar dhe kjo është arsyeja që i ka lënë 2 orë kohë zotit Simoni dhe pritet më pasi të bëj parashtrimet e tij zoti Simoni dhe kërkesat e tij, ndoshta gjykata duhet të tërhiqet me vendim dhe ditën e sotme, po ditën e sotme duhet të jap vendimin përfundimtar, padyshim që avokatët mbrojtës ndoshta do ta përdorin këtë për ta ankimuar në gjykatat më të larta, pra siç është gjykata apeli dhe ndoshta gjykata e lartë më pas kushtetuese, por vetë gjykata dhe prokuroria duhet patjetër që ditën e sotme, pra kjo seancë të zhvillohet ndoshta dhe me avokat kryesisht, pasi i ka nga ana procedurale i ka konsumuar të gjitha thirrjet për zotin Berisha, qoftë me persona oficer të policisë gjyqësore që i kanë shkuar në banesë, i kanë shkuar edhe në ambientet ku e selisë së Partisë Demokratike që janë refuzuar nga zoti Berisha, qoftë me shpallje publike dhe qoftë edhe duke i dërguar një shkresë poshtë derës në banesën ku ai jeton. Pra janë të gjitha mënyrat që ka përdorur gjykata për ta njoftuar në mënyrë që zoti Berisha mos të ngrejë pretendimin që nuk është njoftuar me vendimin e gjykatës. Dhe pavarësisht të gjithave pretendimeve që ka ngritur ai ka sjellë 2 avokat me prokur të firmosur prej tij, pra në një farë mënyre e ka njohur vendimin, është njohur me vendimin e gjykatës, por kanë qenë me manovrat, mund të them, nëse mund të shprehem, të avokatëve të cilët nuk kanë dashur ta zhvillojnë këtë seancë. Pra, ka qenë thjesht dëshira për të marrë kohë ndoshta këtij. Për të përfituar pak nga koha. Jo më shumë për të marrë kohë, se ta mendoj që avokatët po luajnë me procedurat, pra dhe kërkonin që ndoshta të dështonte dhe seanca e sotme dhe kjo veprim i gjykatës do t'i shërbejë atyre për ta çuar, për ta ankimuar si në gjykatat më të larta. E qartë. Mirë, Keti, faleminderit për informacionet që na përcolli. Ishim drejt për drejt me kolegin Keti Banushin.